Flasim për çështjen Beleri, tensionet politike mes dy vendeve, pra Shqipërisë dhe Greqisë për çështjen Beleri janë ende të nxehta. Vijon përplasja diplomatike në distancë nëpërmjet qeverisë shqiptare dhe asaj greke në arrestimin e kryebashkiakut të zgjedhur të Himarës Fredi Beleri. Ministria e Jashtme Olta Gjaçka i është përgjigjur homologut të saj grek, i cili tha sot se arrestimi Belerit nuk është çështje drejtësisë, por vullnet politik. Gjaçka thotë se nuk ka mundësi që fqinjët tan grek të jenë të vetmit që kanë të drejtë kur këmbgulin në një kërkesë të rrëzuar nga gjykatat shqiptare. Jam në studio me deputetin e Partisë Demokratike Luan Baçi. Faleminderit që jeni me mua. Me gazetarin Panajot Barka. Ju përshëndes, faleminderit. Përshëndetje. Atëherë, fillimisht do doja një opinion tuajin, zoti Baçi. Sa shpesh e keni diskutuar në Partinë Demokratike në mbledhjet që zhvilloni me zotin Berisha, por dhe në cilin do rang që zhvilloni mbledhje situatën e një kandidatit propozuar nga koalicioni që ju kishit? Absolutisht, jemi në të drejtën tonë për ta diskutuar, debatuar, si një çështje shumë të rëndësishme dhe e nisët shumë mirë pyetjen të kandidatit të koalicionit bashkë fitojmë. Dhe parë në këtë këndvështrim, ne duhet jemi gjithmonë lojal të drejtë për drejtë e transparente dhe me qytetarët. Mua nuk më pëlqen një çështje që shpesh herë e shtrojnë çështjen Beleri si një çështje të palës greke, si një çështje të një kandidati që është i minoritetit. Zoti Beleri nuk është kandidat i minoritetit, nuk është një kandidat i një përfaqësimi tjetër, po është i Partisë Demokratike dhe koalicionit opozitar Bashkë Fitojmë. Dhe duke parë në këtë këndvështrim, është në të drejtën tonë për ta diskutuar dhe madje është në të drejtën tonë për të dhënë edhe opinionin tonë dhe opinionin që kanë gjithë qytetarët në përgjithësi. Çështja Beleri është një çështje e stisur personalisht nga Edi Rama. Dhe kjo nuk është për të bërë propagandë, për të bërë politikë. Kujtoni Edi Ramën për para zgjedhje në fushatën zgjedhore. Për herë të parë, si asin herë tjetër, u përqëndrua fuqishëm vetëm të çështja Belerit e kandidati i koalicionit Bashkë Fitojmë, duke e anatemuar, duke e presionuar, duke e shantazhuar, duke arritur deri aty sa e tha shumë shqip dhe hapur, që do të shikoj se çfarë do t'i bëj. Pra, parë në këtë këndvështrim, nuk besoj se ka shqiptar, po edhe grek që ndje këtë problem, që mos të ketë këtë mendim. Dhe si perceptuan situatat në mënyrë aq të shpejt, disa ditë... Kjo tregon që thoni, është një stisje. Absolutisht e koordinuar dhe urdhruar nga Edi Rama. Pra arsye se, kjo është shumë e dukshme. Çfarë kemi denoncuar ne para 14 majit dhe gjatë fushatës zgjedhore, për blerje masive votash, për problematika nga më të mëdha, dhe dy ditë para zgjedhjeve, kapet vetëm Beleri, dhe si kapet, po i skenohet, duke i vendosur dhe këtë prokuroria e ka thënë Shqip, që kanë përdorur një individ që ka vajtur të atakoj Belerin, e ka sjellur atë për të... Ka sjell situatën në atë loj... formë të tillë, për të thënë pastaj që ja u kap dhe gjithë policia që e ka ndjekur ka i skenuar me përgjime ambientale apo ku duhet të çfarë, edhe me personin që ka vajtur dhe ka provokuar. Pra ju jeni në të njëjtën linjë me atë që thot homologu i zonjës Gjaçka në Greqi, që është çdo gjë vendim politik. Ne jemi në linjën tonë dhe jo në linjën e homologut të zonjës Gjaçka. Okay. Unë madje nuk e kam dëgjuar fare se çka thon homologu i zonjës Gjaçka, por di të them një gjë që e kam ndjekur edhe vetë të si proces, kam qenë interesuar në atë zonë, kam njohje dhe ka qenë një manipulim, ka qenë një skenim, ka qenë e përgatitur nga Rama për ta ndaluar, për mos fituar kandidati Bashkë Fitojmë, jo Beleri, po kandidati i opozitës. Pra ka nuk është e ka pasur me Beleri, po thoni ju. Jo, e ka pasur me opozitën, siç e ka pasur me opozitën. Pse, çfarë shqetësonte Ramën që... Absolutisht po, e shqetësonte shumë. Bashkia i Marës është një bashki e vogël, po është një bashki me interesa shumë të mëdha. Ja ta dëgjoj edhe zotin Barka për një opinion të tim. Po, zoti Barka. Po, ajo që duhet të them së pari... Në studio pak audio në regjia, po. Ata që duhet të them së pari është që Beleri është kandidat i Partisë së Drejtave dhe Njeriut, pra është kandidat minoritar grek dhe... Ja, ky është gabimi që bëhet. Kjo, do më thëmë, ka kjo rritë atë interesin për çështje. Ky është gabimi që bëhet. Koalicioni në disa zona, si që ishte Himara, Dropulli dhe Finiqi, ka bërë lëshimin e Partinë të Drejtave të Njeriut dhe vuri kandidat minoritar. Tani, ratë akord dhe
zoti Meta dhe zoti Berisha, kjo është një çështje tjetër. Por pikërisht këtu qëndron edhe problemi. Nuk doli me siglin e partisë drejtave të njeriut, doli me siglin bashkë fitojmë dhe është kandidati opozitës, më vjen keq sinqerisht jo. Nuk e bëri ashtu. Nuk e ndihmoni zotin Beleri, nuk e ndihmoni zotin Beleri duke thënë kandidat minoritar, kandidat i partisë drejtave të njeriut. Është kandidati opozitës bashkë fitojmë, se po të ishte se ishte kandidat i partisë drejtave të njeriut, dilit më vete aty dhe e fitonit po të ishte se e fitoje. Pra, nuk e ndihmoni as çështjen as zotin Beleri duke e kanalizuar në një parti dhe në një, duke e parë nga ana nacionaliste. Nacionaliste, madje unë do të thoja, që zoti Paçi më falni. Madje unë do të thoja që pala greke me të drejtë që interesohet mirë bën, por duhet të interesohej si një vend antar i Bashkimit Evropian, të interesohej për të gjitha problemet e të gjithë kandidatëve që ne kontestojmë zgjedhjet. Kjo do të ishte një qasje e duhur e një vendi të Bashkimit Evropian. Në këtë drejtim do të ishte më ku do ta kanalizoj atë që po thoshte zoti Barka? Po. Zoti Barka, më falni, po. Unë desha t'ju ndihmoj. Pas. Desha t'ju ndihmoj logjikën tuaj, më falni ta mbaroj, keni pak durim. Pra, Greqia u interesua për arsye se ai ishte një kandidat për kryetar bashkie, që i përket minoritetit grek në Imar, brënda koalicionit të opozitës, Dulja, ose kryetari Partisë së Drejtave të Njeriut, kishte kërkuar dhe ju dha e drejta për të mandatuar tre persona kandidat nga partia e tij dhe ai i takon brënda koalicionit, i takon Partisë së Drejtave të Njeriut, Greqia interesohet për shkak se ai është një minoritar grek. Por unë nuk dua ta shtroj problemin kështu. Tani është edhe Gorua i PS-s. Minoritar është, edhe Gorua i PS-s minoritar është. Por nuk e vura në dyshim atë. Pra, nuk interesimi nuk është bërë si minoritar. Minoritar janë dhe ata që fituan në Finiqi. Minoritar janë dhe ata që fituan në Finiqi edhe në Dropull, të cilëve nuk i kundërvihet as Rama as Greqia. Janë të Partisë Socialiste dhe ata. Pra, problemi nuk shtrohet kështu, domethënë duke parë mbrapa. U bë çu bë. Kemi tani një moment të tillë. Kemi palën shqiptare e cila është fshihet ose mbrohet pas institucionit të drejtësisë. Jo pala si shqiptare, Rama me qeverinë e tij, jo pala shqiptare, se shqiptarët janë shumë në Shqipëri, bën pjesë dhe opozita, e cila Shqiprina, ka një qëndrim krejt tjetër. Zoti Baçi më falni. Qëndrim krejt tjetër. Zoti Baçi më falni. Shqiprinë e përfaqëson një qeveri. Mirë, për përfaqësimin dakord jam unë po. Pra, dhe pala, do të them, pala greke nuk e ka me gjithë Shqipërinë, po e ka me qeverinë. Ah, tu, dakord. Dhe jemi në një fazë të tillë që kemi një përplasje tani. Dhe unë mendoj që ajo që duhet ta prekupoj është si duhet zgjidhu problemi, çështja. Dhe jo të mirëmi me historinë, se Rama ka një, si thua, ka një as në meng, që është pavarësia e drejtësisë dhe në Evropë dhe gjithandaj nuk vjen në dyshim as gjikohen vendimet e drejtësisë. Rama fitoi në të gjitha ato që bëri, fitoi duke u fshehur pas asetit të drejtësisë, si si pushtet i pavarur. Problemi shtrohet tani që si zgjidhet. Kemi, do të thënë, një ngjesh të tillë kishim në 94-95. Dhe në një moment të caktuar të dy palët arritën të bëjnë mbrapa, dhe pas dy vjetësh përplasje shumë të ashpra arritëm në një traktat miqësie dhe bashkëpunimi midis dy vendeve, i vetmi që është arritur në 96 ndër nuk u përsërit më, dhe kishim një paqe dhe një miqësi dhe një bashkëpunim. Tani, e lëm historikun, ju lutem se kemi pak minuta, zoti Barka. Më dilte kërkesa e ministrit të jashtëm grek. Problemi shtrohet se si do zgjidhet. Kemi një problem të tillë që Rama, unë jam dakord me Ramën në parim që duhet komunikuar. Në përmjet komunikimit dhe dialogu mund të zgjidhet, por çfarë ndodh? Rama komunikon me Greqinë në përmjet medjave dhe ka një përfitim të dyfysht, kalon mesajet e tia në opinionin grek në përmjet kanaleve shumë të fuqishme, si që është Kathimenia apo televizioni publik grek, dhe nga anë tjetër e përdora të gjithë për të rritur situash vetëshërbim ose autoritetin e tij brenda vendit, si në aspektin e kryeministrit që ka marrë përsëri ashtu nga ana tjetër në atë, si thua, në atë brez
të nacionalizmit anti-grek i cili e pretë si e si këtë ushqiet në këto veprime. Nga anë tjetër kemi qëndrimin e ministres dhe të ministrit të cilët janë në distancë. Problemi shtrohet që si do zgjidhet problemi, si do zgjidhet kjo çështje. Po Greqia ka thënë shumë qartë, pra Greqia thotë për sa kohë nuk ka një vendim gjykate që Beleri është fajtor, atëherë nuk duhet ta pengoni të betohet në ambientet ku po mbahet. Po, dhe ka shumë të drejtë, dhe ka shumë të drejtë. Normalisht këtu është gjithë problemi që Rama fshihet pas drejtësisë, mbrohet ja lë drejtësisë në dorë, por që në fakt drejtësia këtu duket që po merr vendime të padrejta. Nuk është prezumimi pafajsisë, nuk mund të mbahet në burg kandidati, derisa ai është i pafajshëm, nuk është shpallur i fajshëm nga gjykata. Kjo nuk ka pse të shpallet dhe i fajshëm nga gjykata, po mbajtja që i bën gjykatat shqiptare, që janë të ndikuara nga Rama në shumë procese të tilla, siç janë të ndikuara dhe në procesin e mbajtjes peng të vulës dhe të siglës, kanë gjetur atë variantin e zvarritjes së vendimeve dhe proceseve gjyqësore në deri në limitet ku të veprojë ligji dhe të humbasin mandatin e zotit Beleri, që të bëj përsëri zgjedhje nga e para në Imar. Pra këtu është direkt ndërhyrje Ramës. Absolutisht. Problemi ka Rama që Belerit zgjidhet kryetari bashkisë ta shkarkoj. Sa ia ka kompetencë, po do të shkarkoj. Nëse shkarkon do të shkarkoj kompetencë ta shkarkoj kryeministin kryetarin e bashkisë. E shkarkon vetëm në skandale shumë të dukshme. Si mund të shkarkoj kryetari bashkisë të zgjidhur me vota? Po s'është nuk varet nga kryeministri fare, s'ka absolutisht nuk e ka këtë drejtë. Dhe ka shumë të drejtë Rama në veten e vet se nuk do Belerin aty, po do një kryetar bashkie që ta urdhëroj, se atje ka interesa nga më të mëdha për pronat, për zonën bregdetare, investime të mëdha dhe Rama do që të ketë intereson i marrë aty. Intereson. Dhe nuk do që ta marr opozita, jo se e ka thjesht me Belerin si minoritar. Jo, jo, nuk do i ta marr opozita se është kandidat i opozitës, se e thash. Do që i marr atje të duart të opozitës. Nëse është dhe për minoritar, edhe Goron që e ka të partisë së vet minoritare ka, kështu që nuk ndryshon gjë këtu situata. Un këtë do doja, nuk duhet që ta kanalizojmë në një nacionalizëm sikur aty është një luftë midis mos të vihet një që është minoritar, po të vihet një jo. Nuk është e vërtet kjo punë. Kjo është luftohet opozita si në gjithë bashkitë e tjera dhe Rama vjedh zgjedhjet në ato bashki ku shikon interesa vërtet të mëdha dhe me njëherë aty ngule dhe gjën forma nga më të ndryshmet. Aty ja hapi luftën po, Belerit në mënyrë të papar, kysh para zgjedhjeve duke goditu dhe duke paralajmëruar që ti nuk ke për të vajtur kryetar bashki. Atë që ka bërë me Belerit... Zoti Baci, ju e dini shumë mirë që një kryetar bashkie në kushtet të Himarës nuk ka si të pengojë jo lëvizjen e shtetit për pasurit, për arsye se tani me ligjin e 15-s për investime strategjike dhe me ligjin 2020 dhe në përgjithësi me ligjin e pushtetit lokal, kryetarët e bashkive janë të shliruar nga e drejta për administrimin e pronave. Pra problemi unë nuk mendoj jetë ashtu, po problemi shtrohet tani se si gjithë kjo situatë po shkon për marginalizimin e minoritetit e grek, si në Himar ashtu dhe në përgjithësi. Ju mund të thoni se interesat e tilla mund të ketë edhe në shumë vende të tjera. Nuk ka lidhje fare marginalizimin e. Ai mirë konkretisht me Belerin dhe të gjitha shigjetat janë gjithë gabimi që bëjmë, që gjithë gabimi që bëhet ky është që duhet që ta kanalizojmë sikur luftohet minoriteti. Kjo është as pak e vërtetë. Nuk ka lidhje me minoritetin, ka lidhje me opozitën. Dhe këtë mos ta themi, tua themi shqiptarve, edhe mos të dezinformojmë se bëhet një luftë për minoritetin. Kjo është e papranueshme për mendimin tim. Zoti Bashi, është luftë i vetë opozitës. Unë po ju them që i ndjek shumë mirë si të gjitha situatat, po ju them shumë qartë që po shfaqet përsëri në Shqipëri me rastin e Belerit, frika e shumicës, dhe këta nuk janë Partia Socialiste ashtu, po janë një seri medjash dhe një seri si thua institucionesh, edhe përfaqësues të Akademisë së Shkencave, edhe të institucioneve të tjera, të cilat shpallin frikë frikën e shumicës nga pakica që është minoriteti grek, dhe ekziston një paternalizëm i çuditshëm që thuhet që di shumica sa janë minoritarët, a kanë të drejtë, a nuk kanë të drejtë, ku janë të vendosur, apo nuk janë të vendosur. Madje, kemi përfaqësues të Akademisë së Shkencave që me këtë rast Himara bashkë është territor shqiptar, pra edhe ju në Thelbë
Zoti Baci, më vjen keq, edhe ju në thel bashkoheni me ata që i akuzoj unë. Përdes ata që nuk kanë lidhje fare, nuk kanë lidhje fare. Kur del një akademik dhe thot që çështja e vetë nuk ka lidhje pra nuk këtu luft, thot që luftohet opozita ku Zoti Barka parashyes se grekët luftohet opozita. Opozita ka interesa Rama, nuk ka. Opozita pavarësisht se kërkon të mbrohet me mënyrën se si ju mbroheni, nga ana tjetër pajtohet me ato që thot Rama dhe të gjithë ai brez nacionalistësh që thon që obo Grecia ose minoriteti grek do na marrë himarën, do na bëj këtë, do na bëj atë të thon që fare, nuk po e thot njëri fare atë, nuk po thot njëri asgjë atë. Po ja pra jo pra atëre gjithë diskursi i diskutimit duhet të jetë i tillë Zoti Barka. Për çfarë bashkohet Zoti Baçi? Se nuk e kuptova. Si? Për çfarë thatë që edhe ju bashkojeni? Do të thotë ai është i opozitës dhe bëhet për shkak të opozitës. Po jo, atë është për shkak të opozitës. Ashtu siç kanë luftuar të gjithë kandidatët në të gjitha bashkitë e vendit që kanë qenë të opozitës, se unë aspektet të drejta. Po Zoti Barka, po vetë kandidatin e vetë minoritare ka, Zoti Goro, është minoritar. Në qoftë se do të ishte luftë për minoritar, atë do vinte minoritar. Pra mos e shikoni në këtë prizëm. Kjo është e gabuar. Pra është lufta që bëhet, madje unë do doja që Athina zyrtare si një vend i Bashkimit Evropian, këtë problem duhet ta ngrinte edhe për shumë bashki të tjera që janë të me zgjedhje të padrejta dhe të vjedhura. Absolutisht më shumë fort për Himarën, aty ku ajo mendon se ka një përfaqësues të vetin si minoritar, po edhe Goron minoritar ka. Atëherë, më fal vetëm një moment. Në rast se Zoti Baçi thotë që i gjithë është një sulm ndaj opozitës, më shpjegoni ju Zoti Barka si e kuptoni? Shiko, unë thash se e kuptoj. Fakti është që kur u bë një miting për të mbrojtur Belerin në 14 gusht, opozita mungoi, dhe qoftë kishin përfaqësues të tyre dhe donin lirimin e tij. Po ishte Zoti Ilikaso. Po ishte përfaqësues opozita. Ja jeni gabim këtu. Ka qenë sekretari, për çështje zgjedhore antari kryesis Ilikaso. Po, Ilikaso ka qenë aty, ka qenë një minutë, ka qenë kryetaria e degës, ka qenë Ilikaso u prezantua atje si bimë i Himarës. Ka qenë kryetaria e degës së Himarës dhe ka folur në takim. Ka qenë antar i Këshillit Bashkiak. Kam përshtypjen Zoti Barka e ka fjalën që nuk kishte figura, për shembull, kishte Berisha, kishte Meta. Ore, tani, ata që e kanë dëgjuar. Po kishte armë shotaqe si që të vinte Berisha apo Meta. Atje kishin ardhur disa përfaqësues lokal të palës greke, po atje ka qenë kryetaria e degës së Himarës. Jo, jo, ka qenë kryetaria e degës së Himarës. Ka qenë antar i Këshillit Bashkiak të PD-s. Ka qenë sekretari për çështjet zgjedhore i Partisë Demokratike, përfaqësim shumë i lartë. Ta dëgjoj pak Zotin Barka. Dhe kandidati Beleri ka qenë kandidati opozitës, nuk ka qenë kandidati i minoritetit. Zotin Barka po thoshit, nuk ka pasur dhe po flisit për Ilikason. Po pra, në qoftë se edhe le të më thotë një aksion që ka bërë e Partia Demokratike ose Partia e Lirisë, në këtë kauzën për lirimin e Belerit me përjashtim të daljeve e sporadike në dritarët dhe televizionet. Jo, kemi bërë shumë atje. Pse, se thash atë që është kandidati jonë. Qëfar keni bërë për shumë? E duan të bëjnë opozitë. Ja ta dëgjoj pak Zotin Barka se qëfar kanë bërë, se Zotin Barka thotë po, kemi bërë shumë. Ta dëgjoj pak qëfar ka bërë opozita. Opozita të gjitha hapat e nevojshme, që nga i takim që u bë atje protest, dhe gjitha hapat e nevojshme që duhet bërë. Po hapat nevojshme juridik, avokatët tanë po e ndjekin, personat tanë që janë, që merren te Partia Demokratike, merren me çdo lloj problemi në bashkësi me gjithë koalicionin Bashkëfitojmë, edhe me Zotin Dule, edhe me Zotin Meta, edhe me Zotin Ndoka, pra gjithë partitë opozitare që janë në koalicion. Pra kjo nuk duhet shkëputur. Kjo është pjesë e opozitës. Këtë Zoti Barka që duhet kishte bërë më shumë, do ta shpjegoj. Pjesë e opozitës dhe sulmi që është bërë, është bërë opozitës. Dhe kjo thash, e shfrytëzojnë Belerin për interesat e tyre, ndërkohë që e braktisin atë për të cilën ai mbahet. Po si e shfrytëzojnë Belerin kur ne kemi kandidatin zyrtar tonin dhe e kemi mbështetur dhe vazhdojmë ta mbështesim. Pra mos e shkëpusni këtë pjesë e dëmtoni dhe Belerin edhe opozitën në këtë këndvështrim si e shikoni. Kjo, s'ka pun për shfrytëzuar Belerin atje. Unë do të them këtë gjë që opozita duhet faktikisht siç bëri në 94, opozita në 94-s duhet të bashkohet akoma më shumë, jo thjesht për Belerin,
po për të mbrojtur minoritetin dhe të drejtat e tij dhe në marginalizimin që po i bën nga firma nacionaliste. Për kauzën qytetare dhe opozitën në tërësi. Pra ky është problemi. Bashkimi për kauzën qytetare, për vendosjen e demokracisë, për mos vjedhjen e zgjedhjeve që bën Rama, jo vetëm në Himar, po në të gjitha bashkitë, se vodhi Elbasanin, vodhi Tiranën, vodhi Kuksin, vodhi Tropojën, vodhi Kamzën. Mos na dil në çështje politike, se zotë Barka s'është fare për këtë temë. Edhe unë bjene zgjedhjeve braktisët. Edhe unë bjene zgjedhjeve në përgjithësi braktisët. Tani unë nuk presë që ju të bashkojeni për Belerë në Imar, kur ju në përgjithësi zgjedhjet, problemin e zgjedhjeve në Shqipëri e keni të braktisur. Jo, nuk e kemi praktisur, ti ndjek nga larë, ndoshta dhe je pa informuar dhe e shikon thjesht në atë pamjen e tënde, të vogël, thjesht për minoritetin. Kjo është një çështje shumë e madhe, është një çështje demokracie, një çështje pluralizmi, është një çështje manipulimi zgjedhor që bën një qeveri dhe një kryeminist i korruptuar. I lëmë më njëherë këto zgjedhjet e Partisë Demokratike dhe lokalet, po flasim për çështjen Beleri në tërsi. Deklarata të ashpra që vijnë nga Athina dhe nga Tirana. Tirana që thot nuk është çështje politike, s'ka ende një vendim gjykate, Athina thot lëreni të betohet. A ndikon kjo në marrëdhënie dypalshe drejt për drejt mes dy qeverive, po themi? Absolutisht po që ndikon, dhe këtë ne po e shikojmë nga dita në ditë. Athina zyrtare ka bërë një reagim shumë të ashpër dhe e ka ngritur si problem edhe në... Pse është ka që interesuar Greqia për Fredi Belerin? Tani, kjo është një pyetje që duhet i bëhet zyrtarve të Athinës, që është e interesuar bën mirë për mendimin tim, dhe unë do të shtoja që duhet ishte interesuar edhe për demokracinë në përgjithësi dhe për bashkitë e tjera, jo vetëm për Himarën. Pra, do të ishin dhe më shumë të besueshëm, në qoftë se do ta ngrinin problemin edhe bashkitë e tjera. Por ka një veçori të lutem, ka një veçori se në asnjë bashki nuk u veprua siç u veprua në Himar. Në Himar arrestohet kandidati për kryetar bashkie dy ditë para në mënyrë më mafioze, rrëmbehet në lokal, rrëmbehet pa asnjë të drejtë, duke i skenuar dy veta aty të bëjnë një bisedë dhe duke vajtur e kërkuar në xhep duke gjetur 300-400 lekë të vjetra, që të gjithë i mbajnë në xhep 300-400 lekë të vjetra dhe nuk kanë asnjë fat, asnjë provë që të vërtetojnë që ata zotrinj kishin vajtur aty dhe Beleri po i paguante për të marrë votat. Pra kjo ishte e skenuar, ishte turpshme, e qëllimshme nga Rama, por Rama për të plotësuar egon e vet dhe për të çuar atë që tha para zgjedhjeve se nuk do ta lëj Belerin, do t'i çepet këmba këmbës Belerit me buk në trast dhe nuk do ta lejt bëhet kryetar bashkie, arriti deri aty sa të shfrytëzonte pushtetin e tij tek policia të vinte dhe të bënte skena të tilla për ta arrestuar, për ta daluar, për ta bërë në burg në mënyrë të padrejtë. Pra, për këtë ka shumë të drejtë Athina zyrtare që reagon ashpër, që kërkon. Se reagon Athina për Fredi Belerin, ja, pra, Barka. Jo, dëgjova fjalën tuaj. Po. Dhe sa ndikon në marrëdhëniet mes dy vendeve? Jo, që reagon se është një minoritar grek dhe i vetmi që është në burg nga të gjitha shkeljet, kjo është një realitet. Dhe nuk do më shumë diskutim, është shumë qartë që shfrytëzohet çështja Beleri për të marginalizuar në të drejtat e tij minoritetin, akoma edhe për sa i përket atij paternalizmit, qoftë nga Rama, qoftë nga segmentet e tjera që e marrin në mbrojtje, por duke i bërë bulizmin, duke i thënë që dim ne nivelin e të drejtave të tu, e dim ne sa je, dim ne ku je, dhe edhe kjo i bëhet pikërisht para momentit të regjistrimit të popullsisë, dhe kjo është problemi i goditjes e Belerit, do në thënë që të trembin dhe të azgjësojnë edhe parimin demokratik, universal, të vetë përcaktimit e identitetit etnik. Kështu që Sidorella, kjo është një realitet. Kjo është një realitet. Hapin sajtës, shikoni përfaqësues të Akademisë së Shkencave të Shqipërisë, shikoni dhe të tjerë që të cilët flasin pikërisht për këtë gjë. Dhe nuk bën fajin. Rama tha për shembull që pardjen atë intervistë, tha që Himariotët e shesin tokën vetë, thot, për arsye se ka ofertë të majme. Dakor, por tani, po pse shqetësojnë ka shumë ta njerës që thonë që, o, bon, ajo që thashtë që trembët shumica nga pakica, dhe thonë që, o, bon, janë shqiptarët e cilë po këthejnë në Grekë. Zoti Barka, në gjykimin tuaj, ky presion që bëhet nga Greqia, ja delta liroj Belerin dhe ta këtheja të në kryetarin e bashkisë të jetë në zyrën e ti? Unë kam përvojën e 94-95. Edhe atere, vendosi drejtësia,
Zef Brozi, në qofë se mbani mend, do më thani cili u përndoj pastaj nga Zoti Berisha, por u arritë dhe përmjet një mirë kuptimi të drejtë përsëri një dialog qoftë, jo duke kritizuar shpatat në ajër. Tani jemi në moment e krizimit të shpatave në ajër dhe kjo nuk qon ujë në gjetjen e një gjuhe të përbashkët. Problemi është që të dyja palët, edhe Tirana dhe Athina, duhet të gjejnë gjuhën e përbashkët, duhet të tërhiqen atje ku ka vend për të tërhequr. Nuk është absolut ajo që thotë Rama që drejtësia tek nesh apo pavarur dhe kanë ngritur Evropa. Ajo është normale ajo që tha Rama për një pleshë nuk digjet i organit? Dhe ajo nuk mund të ndikohet. Kjo... Zoti Parka, a ju duk normale deklarata? A ju duket normale deklarata e Ramës për një pleshë nuk digjet i organi? Shiko, unë nuk besoj, thash, nuk është çështja kështu pleshti, nuk është çështje pleshti, po është çështje i organit. Dhe pamërsisht se mundohemi që të kanalizojmë çështje, unë do të desha këtë gjë, tha Rama diçka tjetër, që e përdoret flamuri grek, qoftë edhe flamuri shqiptar, blocoi pastaj, si kartë krediti nga disa persona. Unë këta persona i dim, përderisa u themi, kemi ndarë një konkluzion, pse nuk i shpallim? Edhe nga pala greke dhe nga pala shqiptare. Pse nuk i shpallin, do të thënë, përderisa ata janë bërë pengesë dhe kanë arritur dhe kanë marrë zvarr si Athinën ashtu dhe Tiranën. E qartë. I denoncoj. Një koment të fundit se do ta mbyllim. Problemi cili është? Problemi cili është për mua? Problemi cili është? A duam që të kemi marrëdhënie të mira? Po, duam që të kemi marrëdhënie të mira. Tani këngërç unë thëmë nuk është plesh, për është jorgan. Dhe jorgan është të qeshe dhe drejtave të minoritetit. Pleshtje dhe jorgani. Shumë mirë, nuk është plesh, nuk është plesh. Dhe qeshe dhe demokracisë. Barka mos të bjerë në atë që tha për shëmbëll, se Rama ndaj thot që pleshti për jorganin. Dhe që nuk është plesh, nuk është plesh, po këtu është një jorgani math, që është demokracia, pluralizmi, opozita që sulmohet dhe degradohet. Dhe pleshta i quan Belerin, thot një kandidat s'ka problem fare për t'i ku. Pra, këtu nuk është çështje Beleri, po është çështje demokracie, çështje opozite, është çështje që Rama si një diktaturac i ri, tani një diktator i ri, ka filluar që të ndërhyj në të gjitha aspektet. Unë mund ta kem kuptuar gabim, por unë me fjalën jorgan nënkuptova marrëdhëniet e arritura deri më sot mes Greqisë dhe Shqipërisë. Ai thoshte për një plesh, duke ju referuar kështu. Marrëdhëniet Athinë-Tiranë, por nuk është puna një pleshti, këtu është puna një goditje që i bën demokracisë. Është qartë. Dhe në këtë drejtim unë do të thoja që Rama shtoi edhe një gjë tjetër? Po. Mendoj unë, qofsha dhe i gabuar, por Rama do ta çojë këtë punë deri në fund, të duket i fuqishëm edhe mundet edhe të japat drejtimin që ta liroj Belerin pastaj për të thënë që ja e çova aty në krye të bashkisë. Rama, kur desha unë? Kur deshi Rama? Faleminderit shumë, zoti Barka. Po, ju mendoni që del Beleri? Po, thuaj e fjalën e fundit. Jo, shikoni, ka një diçka tani që deri tani Rama, prandaj thashë unë që duhet të shikojmë si duhet zgjidhur. Deri tani Rama i ka dhënë një zgjidhje. Qoftë kjo zgjidhje si Shkodrës, me Ademi, si quhet ajo, ish kryetarja e bashkisë Shkodrës. Vërtan Ademi, po. Vullneti, nuk ka problem. Vërtan Ademi, s'ka gjë. Qoftë edhe me ata gjë, jemi para një fakti. Tre muaj pas shpalljes së fitores së Zotit Beleri kanë kaluar. Kështu që arrimet janë shumë të vështira tani për Ramën, kur ka kalcifikuar deklaratat dhe përplasjen në një shkallë shumë më të gjerë. Në Shqipëri ndodhë çdo gjë, dakord jam. Por të gjitha qepjet qojnë i diçka të barova, si dorela, po të gjitha qepjet të tila qojnë edhe një diçka tjetër. Në krijimin e problematikave midis Greqisë dhe Shqipërisë, të cilat në çdo gjerë për interesa politike të brendshme apo të palëve të treta, risillen vazhdimisht në skenë, si tani kemi kërkesa të tila që të rishikojmë përsëri çështjen e ligjit të luftës, çështjen këtë çështje, këtë çështje, pra kemi vazhdimisht risjelljen e një backgroundi e momentës negative në marrëdhënien midis dy vendeve, por ti e hënuar ato. Ndërkohë që shumica e kohës e ngjarjeve, dokumentave, situatave, flasim për marrëdhënien. Atëherë, vetëm një pyetje. Kemi marrëdhënien midis popujve. Vetëm një pyetje më lejoni, ju lutem. Dua ta bëj për zotin Baçi. Përderisa ju mendoni që Rama e ka kompetencë, po doja nxjerr Belerin nga burgu. Jo, mos e ka kompetencë, kompetencë nuk ka fare Rama, por Rama ndërhyn te gjykata, okay. Mund të bëj edhe artificë. Se bën të njëjtën gjë për kryetarët e bashkive të vet që i kanë burg.
Për ata i ka shitur veta, i ka me konsensus, ka rënë dakord që ti futin burgë, s'ka pse të merret me ata. Kjo është një çështje tjetër, s'ka lidhje fare ata, me ata mbrohet Rama që un nuk ndërhyj te drejtësia, un pastroj qeverin, do fus të tjerë në burg, sa i ka të gjithë në burg, do bëj grup parlamentar në burg, nuk ka lidhje ajo punë me Beleri. Beleri okay. Është Beleri është i burgosur politik normalisht dhe është i burgosur nga Edi Rama personalisht. Kjo nuk ndryshon. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë për bisedën, zoti Barka. Ishte gjithmonë, është gjithmonë kënaqësi kur ju kemi pjesë. Shumë faleminderit. Nesër besoj nuk do jeni në kuvend apo jo, është e kot ju pyes. Në kë kuvend? Okej, faleminderit. Shumë faleminderit.